Përshëndetje, të dashura motra dhe vëllezër, kërcëvar, i nderuar kryetar Ahmeti, i nderuar Fatmir, Kreshnik, Adem, Nefrus, mos të harroj dikë. Ju përshëndes gjithëve, jam i nderuar që kam mundësinë që sot të drejtohem para jush dhe të flas për misionin e ri të organizatës tonë politike të Bashkimit Demokratik për Integrim. Dhe në këtë fushat, në fakt, ne po shpalosim një ide dhe një mision të ri. Dhe kjo është roli i partive politike. Jo të miren me kundërshtarin, jo të miren me intriga ditore politike, po të prodhojnë ide. Gjithmonë të prodhojnë koncepte të reja të cilët do të diktojnë diskursin politik për të bërë jetën e njerëzve më të mirë. Por, kur promovoni një ide, është shumë e rëndësishme se kush e promovon atë ide. Prandaj në fushata zgjedhore të tilla duhet të spjegoni misionin, për çka edhe jemi këtu, por edhe të spjegoni organizatën të cilën e cila i ri prapa asaj ideje, se mund të ketë kredibilitet të realizon një ide ose një mision të ri vetëm një organizatë e cila ka kredibilitetin për të bërë një gjë të tillë. Dhe ajo çfarë më nxiti të mendoj për organizatën tonë politike ishte një vizitë ime para tre ditëve të njëjtën isha në Berlin dhe kisha takim me kryetaren e re të CDU-s, të Partisë Kristian Demokrata atje, trashëgimtaren e zonjës Merkel në selinë e tyre. Dhe pas takimit në selinë e tyre kishte një person që spjegonte historikun e asaj partie politike. Dhe derisa më spjegonte për CDU-n me aq krenari fliste për organizatën e vet politike të formuar në 45-ën, me 70 vite konsistencë politike, duke tregu se vetëm një parti e cila ka kaluar shumë sfida, e cila ka vazhduar shumë gjatë në politikën e vetë, mund të ketë krijuar kapacitete për të balafaquar me sfidat e reja. Më spjegoj për kryetarin e parë të partisë, zotin Konrad Adenauer, i cili ka qenë figura më e famshme politike, që 30 vitet e para ka udhëhequr me CDU-n, po edhe se si sukseset kryesore të Gjermanisë janë lidhur me atë parti. Dhe ajo më nxitit mendoj, po nga dalë, po ajtë mendojmë ne për organizatën tonë politike. A ka organizatë më të sukseshme politike të shqiptarëve të Macedonisë në historinë e tyre të organizimit politik? Nuk ka një organizatë e cila i ka kaluar gjitha format e organizimit saj, nga organizatë ilegale, në organizatë ushtarake, në lëvizje politike, deri në parti moderne që është tash dhe prodhon koncepte dhe ide tila moderne. Prandaj duhet gjithë të jemi krenar para se gjithasht që jemi pjesë, kontribues ose mbështetës të organizatës më të sukseshme politike të shqiptarve të Macedonisë në historinë e tyre të organizimit politik. Organizatë e cila i ka sfiduar të gjitha tabut e organizimit politik shqiptarve. Dhe kjo i jep kredibilitet konceptit të cilin ne sot e promovojmë. Dhe kundrejt nesh janë parti politike të dala dyjat nga lufta e mbrëndshme partijake për pushtet. Dhe nga ajo luft është bë filozofi e tyre politike jo të prodhojnë ide si kur ne, të prodhojnë koncepte, po në fakt vetëm të luftojnë kundërshtarin dhe kjo është e vetmi, i vetmja mënyrë dhe i vetmi qëllim për të bërë politik. Do me thonë, në aspektin e parë të organizatave që propozojnë këto koncepte, dalimet janë të mëdha ndërmjet nesh edhe atyre. Po të flasim pak për misionin të cilin ne kemi e shpalosim këtë fushat. Misionin e vendimarjes për bashkët ndërmjet dy komuniteteve të fuqishme. Unë mendoj që ata e kanë gabuar komplet konceptin e tyre. Dhe nëse e shikni, motoja e tyre është Republika. E keni vërejt, sigurisht, reka për Republikën, por unë duat ju përkujtoj vetëm konceptin e Republikës dhe do e shifni se çka do të thotë Republika. Republika, kur është formuar, për herë të parë është formuar në vitin 509 para erës ronë në Romë, deri atëherë, unë do zgjatem pak, po mendoj që është me rëndësi që në këtë fushat e cila nuk është për kandidat, nuk është për parti, është për koncept, ta spjegojmë detajisht pse i rim prapa aq fuqishëm këtij koncepti. Deri në vitin 509 në Rom
kanë qenë dy familje të mëdha të cilët kanë udhëhequr Rom. Sikur në Maqedoni që jemi dy komunitete më të mëdha. Mirë po ka qenë mbretri. Mbreti ka qenë prej një familjes. Në vitin 509, pas një incidenti që ndodhë atje, e rëzojnë mbretin dhe Roma vendosë që të shpalë republik me atë që dy familjet do të përcaktojnë dy konzuj të cilët do të udhëheqin me republikën. Do me thënë, në themel të republikës është koncepti i konsenzualitetit. Prej ati momenti fillon zgjedhja e dy konzujve të cilët një mandat është njëri, pastaj në mandatin tjetër është konzuli i familjes tjetër. Ky është koncepti i republikës. Dhe atë koncept ne tani po e shpalosim dhe po e promovojmë. Konceptin e konsenzualitetit ndërmjet dy familjeve të mëdha që janë këtu në Maqedoni, ndërmjet dy komuniteteve të mëdha që këtë mandat të jetë prezidenti konsenzual etnik Maqedonas, në mandatin tjetër të jetë shqiptar dhe kështu në këtë mënyrë të bëjmë bashkë vendimarje në përbashkët në këtë periud. Ashtu që në përgjigjen që qytetarët duhet të marin në këtë fushat, se çfarë misioni keni dhe kush i rinë mbrapa ati misioni dhe a ka kredibilitet ajo organizat për t'i qëndruar prapa një misioni të ri, mendoj që dilema nuk ka dhe situata është e qartë. Prandaj, ju kërkoj që se cili prej jush, edhe tip një mbështetje këti misioni, por edhe të shpërndani të njerëzit se këto nuk janë zgjedhjet zakonshme, e di që ne kemi politikanët shprehit, themi që se cilat zgjedhje janë të rëndësishme, po këto zgjedhje janë për të hapur një kapitull të ri të funksionimit të Maqedonisë Veriut, është vetëm një gurë në mozaikun e madhë që kryetari Ahmeti e ka parapar, e ajo fotografie e madhe, për ndoshta në momentet të ralla e spjegoj në emisionin e fundit në Alsat, është koncepti i Zvicrës së Ballkanit. Ky koncept është guri rëndësishëm që do të krijon atë qëllim të madh të Bashkimit Demokratik për Integrim dhe organizatës tonë politike me të cilën besoj se cili prej nesh krenohemi që jemi pjesë e saj dhe kemi mundër të vendosim një gur në atë organizatë. Ju faleminderit shumë për vëmendjen.